është një mjetëgjarë dhe cemë për momentin. Shurë në kërësim, dykosh e këshurë që do qitë bisen, me posë matë ngusht, matë gjonë, dykosh bisin matë dredhë. Diçka që po vrejë në treg është se çmimi po ndryshoj ka prej tregtarin në tregtar. Ato e blen gjysën, e blen gjysa, del livore gjysa, boston edhe... Tash sezona e bostonit edhe sigurisht që krejt kemi qef me di se so kushton një boston. Për këtë arsivu në këmdoj në tregu në Prishtinës, për mi pyt tregtarës se si po shkon çmimi. Po ta është bëshkë nga hinë në sezon, bostonit, në qërëshorë mëve që fedlan, edhe mirë është ushit, për një zëmi për Shqipëris, i venet është gati më dollë, ka pjesa ravitit ne, krusha mëdhe, besen që më në dhjo ditet e redhe i venet tunë, po jim të kënaqën, në përmorëm që të lojnë ushtara këtire, të këtë delë maj mirë për mishteri, jim të kënaqën mishti edhe, në atë qmimi dhe gjarda cemë për momentin, besen që të ashtë e stabilizohet e pak, qmimi në ashtë e pak i shtetë, po a fillimi ti, na? Po, kështu imi të kënaqën. Zera 16, dëmonë një kohë 5 kg 825, zera 16, 3 erë gjysë kështë në qëkë. Që ka furnizimi ma shumë si kompal, vjen qmimi ma kushë. Se o munges, mungit e qmimi. Gjitha e shkan trek, to, dhe njëjt qmimi. Nëse ko munges, so, dherin së so mërët me arrit qmimi? Po ljumë tani një 10 cent për kilogram, mas shumë të 20. Në valet tash, qysh po, ka mjaftë ka prodhime. Qysh e dim na që një bëstan është i gatshëm për me blej. Këtu ka shumë faza tina për me njohët, unë e furnizona thashe edhe ka una e ravit, sa nej, shumë pleqë kom një, dhe dykosh e këqyrë në kërsim, dykosh e këqyrë që do qitë bjesen me posë matë ngusht, matë gjonë, dykosh bjesin matë dredhë, dykosh e livar e hullë, ka shumë filozofia kjo punë, veç pak edhe si me faqë kam bëstonin, që ju edhe tja që lujmë, po të kalëzhej drejtë qëto. Ime që është të shemull kër është që kërset pak ma t'inglima me hullë, thoi ndel ma i mira, bëdi ma i fijekun, ma i fesh, që është të këta moshe a vjetër e këshyrin që është të. Këta tri të forët edhe se këshyrin të zgjidh ma një bostan edhe në regulli. E për mes bishte, qysh, a më dush nga të regullë për mes? Bishte me pos ma dredhë që të, që i dridhe që është të, thoi ndel shumë i mirë, dykosh të që ke vrima që është të, dykosh të me pos sa ma të vakët këto, del shumë i pjek. Po të thëmë që dykosh ka që kjo sen i maj borë, që në për internet e që pekqyrin tash, në shtetet e jashtë me dykosh pekqyrin të që shumë, sa ma shumë pas borë që lanë maj pikun, ka pak ka që shumë filozofina kjo punë, se si nja që dhe për të kërkosh, veç, si ide e morëm që ashtë të hajtë, edhe pak foti që shtë të lë. Diçka që po vrejë në treg është se qmimi po ndryshoj ka prej trektorin në trektor. Te një trektor tjetër e pom që është 60 cent kilogrami bostonit, të një tjetër e pom që është 50 dhe të një tjetër e pom që është 30 cent kilogrami. Pejnë me shërbime, ne këtu i kanë shtajtu sa pa dhënë vetë. Tu jo veç këtu, të në qmimet në të shtajtu që shtu, pa morë për asush. Tu i nësu i nësa, tu i interesu e heqë, që shtu, një kizë, ato e blenë gjusën, e blenë gjusa, delë livore gjusa, boston edhe shtrajt, që shtu ka shtrajt. A 5-6 video ka unë 30 cent, 25, 30, që aty pori, ma shumë, se meritaja me konë ma shumë. E konë në punë zikurërtia që i kanë në konshtrat, po e ne dhe që s'kenë ka morë me veshë që qatë pëndzije pesë, po njështë.